Rreshjet e dendurat të shiut që kanë përfshirë rajonin veriglindor të vendit kanë shkaktuar rrëshqitje e dherash dhe gurësh duke vështirësuar qarkullimin në akset nacionale. Nën prefekti Hasit, Selman Gecaj thotë se situata është kritike pasi segmenti Kukësura e Zapodit dhe Krum Qafprush janë pa mirëmbajtje, edhe pse firmat kontraktore që u kanë përfunduar kontratat shpesh ndërhyjnë vullnetarisht. Është pa mbyllur procedura e tenderimit për rrugën Krum Qafprush. Gjithsesi, me ndërhyrjen e prefektit Qarkut, është bërë mundur që këto dy rrugë të jenë funksionale në vazhdimsi me kontrata provizore. Ka rrezikshmëri, sepse me rreshtet që kanë ra, shiut pa pushu gjatë këtyre 3 ditëve, ka pasur shitje masive gursh. Edhe pse firma nuk është kontraktu hala, nuk kemi lidhë kontrat me ndërturimin e rrugëve, ne kemi dalë e kemi mirëmbajt. Në Dibër në fshatin Rahat të Kalasëdodës për një javë 25 familje janë pa komunikim me zonën dhe me rrugën që të çon në qytetin e Peshkopis. Sipas rreshjeve, provi që vjen nga bjeshkët e Korabit ka marrë drejtimin e rrugës së fshatit duke e shkatruar në një gjatësi prej rreth 500 metrash. Banorët tregojnë rastin e një të sëmuri që kanë transportuar në këmbë drejt spitalit të Peshkopis, ndërsa kërkojnë nga bashkia një fadrom që të riparojë rrugën e dëmtuar. Ne kemi ardhur drejt këtu me makinë, këtu e lart nuk ngjitet makina. Ismuri vazhdon tjetër prapë, Ismur, ne nuk jemi në gjendje ta çojmë në Peshkopi. Pra ne i bëj thirrje kryetarit bashkisë të marrë masa, fond emergjenca, çka ka që të vinë ta rregullojnë këtë cop rrugë. Do të bëj prit atje. Ujësia si do të merret me këtë problem. Që na dëmton, edhe ardh na dëmton, ardh që prodhojnë patate nesër, që kemi punë tona, që punojmë na dëmton ujë. Na vjen tani, s'kemi pas probleme ne më para. Banorët kanë tentuar vetë ta riparojnë rrugën, por e kanë të pamundur me mjetet rrethanore. Provi ka çarë një kanal të madh që duhet mbushur me zhavor apo lëndë inerte, ndërkohë që në rrugë ka pasur shembje dherash dhe gurë të përmasave të mëdha që vetëm fadromat mund ta lëvisin.